was a gunshot in Bairamchuri. Lagosja në tropoja aktivistës së të drejtave të njeriut, Sadie Baker, drejtues e shoqatës humanitare Ëngjët e Mëshirës, ka shkaktuar reagimin e menjëhershëm të ambasadorit të OSB-s në Tiranë, Dan Everts. Everts ka kërkuar që ky incident të mos politizohet nga mediat shqiptare. Sipas tij, ky akt i rënd është një incident i izoluar që ka ndodhur në një zonë problematike për rendin publik. Everts i ka kërkuar qeverisë shqiptare të zbulojë fajtorët dhe të marrë të gjitha masat për shërimin e zonjës Baker, e cila ka dhënë kontributin e saj të çmuar në ndihmë të fëmijëve kosovar. So that is a special case and it should be seen as such.